çfarë po ndodhë? Pra, cilat janë të dhënat që kemi për rritjen e rasteve të dhunës në familje? Atëherë, përsa i përket rasteve të dhunës në familje, duhet kemi parasysh që edhe kryesisht veprat më të shumta penale në juglindje të Shqipërisë, pra në gjithë qarkun e Korçës, kanë të bëjnë kryesisht me vepra që lidhen me marrëdhëniet familjare, pra dhuna në familje deri tek vrasja dhe veprat më të rënda penale. Kjo edhe vetë për shkakun se qarku i Korçës është një qark i cili nga aspekti kontingjentit kriminal është më i ulët se qarqet e tjera dhe ka një tendencë më të lartë në fakt të veprave penale që lidhen me dhunën në familje për shkak të disa faktorëve të ndryshëm që lidhen me gjendje sociale dhe ekonomike, të cilën duhet të theksojmë që qarku i Korçës ka një nivel shumë të lartë të personave të papunë, por nga ana tjetër dhe atyre familjeve të cilat mbështeten me ndihmë ekonomike dhe si shihet kryesisht faktorët ekonomik nga ana tjetër dhe konsumimi i lëndëve narkotike, por edhe alkoolit, kryesisht tek moshat e mesme, por që ka filluar me një tendencë duke ulur, ka bërë që shumica e rasteve të rriten. Nëse bëjmë një krahasim të paktën sipas të dhënave zyrtare që ne kemi arritur ekskluzivisht marrim nga Drejtoria Vendore e Policisë qarkut Korçë, gjithsej në vitin e shkuar janë evidentuar 362 raste të dhunës në marrëdhënie familjare me 388 të dënuar. Duhet specifikoj që dhe për këto ngjarje nga 3 raste që janë pasur në total vitin e shkuar në qarkun e Korçës, dy kanë të bëjnë pikërisht me marrëdhënie familjare ku bashkëshortët kanë vrarë gratë tyre, siç ka qenë edhe një rast në zonën e Maliqit, pra një nga rastet më të rënda ku është kërkuar edhe ndërhyrja e forcave speciale, ku më pas autori, pra bashkëshorti i viktimës, u vetvrarë dhe nuk u dorëzua në polici. Ndërsa këtë vit për periudhën nga 1 janari 2024 deri në 31 i 8 i 2024 janë denoncuar rreth 276 raste të dhunës për marrëdhëniet familjare me 291 të dëmtuar në rastin konkret. Kryesisht për edhe si vjet kemi pasur një tentativë të vrasjes që është ajo e Korçës ku bashkëshorti i hodhi benzinën pas i vuri zjarrin bashkëshortes së tij Melisa Trëndafilit, e cila fatmirësisht tashmë ja hodhi rrezikut për jetën. Por për të vazhduar më tej, për vepra penale që lidhen me nenin 130.a për dhunë në familje janë 101 raste me 115 të dënuar, ndërsa për veprat të tjera që janë në kundërshtim me vendimin e gjykatës, pra me vendimet për dhënien e asaj pjesës statusit të mbrojtur të individit nga pra urdhrim mbrojtjes në vija të përgjithshme, janë rreth 16 raste me 17 të dëmtuar. Përsa i përket pjesës së veprës penale sipas ligjit 9669, referuar në prokurori janë 209 raste me 216 të dënuar. Pra janë të dhëna që vinë në përpjestim dhe në një numër të lartë në rritje, siç e thash, janë faktorë të shumtë, por siç edhe ekspertët thonë, ose kemi të bëjmë me një kusht që e përkeqëson këtë situatë. Bëhet fjalë pikërisht me faljen që bashkëshortet në shumicën e rasteve bëjnë kundrejt bashkëshortëve të tyre. Pra, bëjnë denoncimin në polici, por nga ana tjetër ato të rriqen. Gjithsesi, ekspertët e shohin edhe pjesën edhe punën e medias një punë të mirë kur dalin rastet dhe gratë dhe vajzat marrin një siguri më të shumtë pasi shohin që denoncohen rastet. Dhe edhe ato edhe një para për të denoncuar. Duhet të specifikoj, jo detyrimisht, si pas ekspertve në gjitha rastet, jo detyrimisht janë rritur rastet e dhunës, por janë rritur rastet e denoncimit të dhunës nga ana e bashkëshorteve. Dhe kjo ka bëj dhe me instrumentat e tjerë. Gjithsesi, prapësh, po, por ajo që është më shqetësuese është se ata të cilët janë dhunues në familje të grave të tyre, në momentin që dalin nga institucionet e ekzekutimit vendimit penal, rikthehen përsëri në familje dhe kanë gjasa të shumta për të bërë recidivist, pra përsëritës të njëjtit veprim të dhunës në familje. E qartë. Unë falenderoj shumë, Andi, për raportimin, për të dhënat që ndave me ne, se dhe të ftuarit në fakt kanë reaguar shumë nga të gjitha shifrat që ti the, se sigurisht ishin shumë të larta, 362 raste janë jashtëzakonisht shumë vetëm për një qark. Do ndalim tani në Vlorë, kësaj herë me Armand Xhelilin, për të kuptuar edhe se çfarë ndodh atje, pas pak çastësh do të kemi mundësi të ndjekim edhe intervistat që djemt kanë realizuar. Mandi,